Brama. Të gjithëve në mishterdhët edhe sonte tek xhadat, por unë sonte jam shumë e shqetësuar që ne nuk e filluam si të gjithë në një prill. Çfarë ke, moj? Çfarë ke se më votrem me gjakun? Çfarë ke? Ke hallin e gënjeshtrave? O, zot, o, zot, si mund të avrasësh mendjen edhe për këto gjëra? Nuk të kuptoj fare, fare, fare. Po ke gjithë muajin për para, moj, dhe linda të gënjesh sa të duash. Ma dje ke dhe gjysmën e majë që ta hapësh thesin edhe të ngopesh mirë. Gënje sa të kesh fuqi, se harove që jemi edhe në fushat tani. Pa, ha, mos u shqetëso për të tilla gjëra. Të lutem. E di që jemi në fushat edhe më vjen keq. Por kam hallë që Ramazani vetëm 30 ditë o zgjas. Edhe? Si edhe? Po... Ku do më shkoj lali mua pastaj? O, të lutem, po mos u merme. Kush do më shkoj në bëriftare mua pastaj? Ku do me i lali? Për Ramazanin, a që ka shkruar Zotit të zgjas 30 ditë, nuk do meremi me punët e ti, të lutem shumë, Zotit nuk hahet njeri. Pastaj në bëriftare nuk është të shkon vetëm lali, o, ta dish? Lali, lali, themi ne. Po, po, bën ta u lantë bala kërdin nga mirë, mirë, ja, lali. Hani, pini, e këndoni. Aqa zyrtare. Ja, shtu dhe, ja, qa do? E tao, se ja dhe tao e pas ka shtuar. Do salat, do pjatë parë, do pjatë dytë, do pjatë tretë, do pjatë... Nese, pjatë katër nuk paska, por... Plote, për plot me iftare, plote... Moj, fëri, të të pyeson. Hënje. A ka në një problem që bëhet fushat me iftaret? Problem? Fare. U kam parë plot në Afganistan, Pakistan, Iran, kështu bëjnë fushat me iftare. Ska asnjë që të keqe. Po, që ke të drejti, ke shumë të drejtë. Edhe Lali, u qa duke bërë fushat me foto me komunitetin musliman në xhami. Edhe këtë, ka shkuar në xhami Lali? Po, brënda në xhami, urdo, ja ku e ke foton. Shikoj pa, foto selfie. Të lutem tane. Nuk i pas kam vetur gjë tjetër, vetëm se të mbaj një fjali me dhe brënda në xhami prasës. Kujton ti se nuk e ka bërë këtë? Që sa po the? Mos më thuaj. Ua, e ka bërë dhe po si, po si. Ka folur brënda në xhami, madje më mirë se sa vet hoxha. Të ndjekim pak e rion velirë në inaugurimin e xhamis. Allah, Allah.